Pare se të filloj me videon, do juftoj e të abonoshit në kanalin ton, thënje për jetën dhe të klikoni si për ziles për të marrë një uftimet e videove tona më të reja. Falimin derit! Kosi, për mëlqin, kockat dhe zemrën. Kosi është një super ushim që nuk ka vetëm të mira për organizmin tuaj. Ju njohi me përfitime shëndëcore që do të merni nga kosi dhe përse ekspertët këshiloj në përdorimin e ti. Ajo është imbushur me lëndushqyese thelbësore për organizmin e njeriu. Kosi është i pasur me kalcium, disa vitamina B dhe minerale. Vetëm një filxan i ofron gjysmën e nevojës ditore për kalcium. Ajo është i mbushur me vitaminën B dhe cila në parandalimin e sëmundjive të zemrës. Kosi po ashtu është i pasur me fosfor, me magnez dhe me kalium. Ajo është i pasur me proteina. Proteinat e ti arrisin prodhimin e hormoneve që të regojnë se jenit të ngopur. Kjo ndiko në regullimin e ureksitua më tej duke ju ndihmuar të umbisni në pesh. A është i mirë për shëndetin e zemrës. Ko si mund të në ullje e rezikut të sëmundjeve në zemrë, ndihmon gjithashtu në ullje e tensionit të lartë të gjakut dhe rrit lipoproteinën me dëndësin të lartë. Mund të ndihmojnë në parandalimin e osteoporozës. Ko si është i pasur me kalcium, fosfor dhe kalium, Të gjitha këto janë esenciale për shëndetin e mirë të kockave dhe, dhe ndihmojnë në parandalimin e osteoporozës. A i ndihmojnë në forcimin e sistemi të ua imunitar. Kosi përmban probiotik. Probiotik ndihmojnë ule në inflamacionit ato gjithashtu ndihmojnë në parandalimin e ftohjes e zakonshme. Vitamina dhe mineralet dhe saj gjithashtu ndihmojnë në, në rritjen e imunitetit dhe janë në mjaftë të rëndësishme për organizmin të Kosi mund të dërë vohet nga lojet të ndryshme të qumshte duke përfshirë qumshtin e skremuar, qumshtin e tërë me ndyre të tjera. Gjithashtu njërzit e konsumojnë atë përshkak edhe të përfitimeve të mahniqme që ka për organizmin. Ka përfitime të panu mërta për të ofruar duke përfshirë bukurin dhe kujdesin e lëkurës. Nëse fytyra juaj është normale, në të thatë, mba e atë më mirë të hidratuar duke përdojrë një mask fytyre me kosë, për një herë në jam. Kjo gjithashtu ndihmon lëkurën të bëhet fleksible dhe rrezatuese. Gjithashtu mund të parandaloni shfaqjen e rrudhave dhe linjave të imta, kohë përmban acid laktik që shërben si një agjent shtresëzues, largon stresin më të lartë të qelizave të vdekura për të zbutur lëkurën e ndritshme dhe elastike. Me praninë e acidit laktik, si dhe të zinkut, kosi mund të trajtoj akne. Aplikimi kosit të thjeshtë në fityrën tuaj qdo dit mund për të parandaloj i përsëritjen e tyret. Jo gjithashtu mund të shtoni lënk limoni në kos për të fshirë gjdo gjurëmë të njollave dhe pigmenteve të mbetura nga purqrat. Përveç kësaj, kosë i zbut lëkurën e djegur dhe flusë ka të shkaktarë nga ekspozimin dhe i rezeve ultravjotës. Për shkak të sasive të lartat të këti minerali, gjithashtu a i mund të trajtoj edhe këmë e atletit. është të rëndësishme të përdoret kostë të natyrshëm dhe jo varitetet të frigoriferave të supermarketeve pasi përmbajnë edhe sheqerna dhe ka gjasa të mosin efektiv. Kosi ushqen flokun Cilësit e ti hidratuese gjithashtu ndikojnë në flokën tua, indihmojnë në riparimin e flokve të tha dhe të dëmtuar, duke i lën ato më të bu dhe të menagjueshëm. Pasi që folikulat e flokët tuaj janë duke marrë ushqimet e dura nga ushqyesit e bolqën të kosit të tila si vitamina B5, Plus, cilësit e ti idratuese, episodet e humbje së flokve do tjene të pamundura. Për më te përkosi ka veti antifungale gjë që e bëjnë atë një ilaq ideal për zbogthin. A i parandaloni ipertensionin. A i ka sasi të konsiderueshme të kaliumit, një minerali vojqishëm i lavdëruar nga kardiologët dhe nutricionistët si një regulator i presionit të gjakut. Kaliumi në mënyrë efektive zbulon absorbimin e natriumit dhe ndihmon në eliminimin e natriumit të tepërt nga trupi. Përveç kësaj, kaliumi stimulon funksionin e qelizave të sistemi nervor, i cili është vërtetuar në ulljen e presionit të gjaku dhe në përmirësimin e shëndetit të përgjithshëm të zemrës. Natriumi atrubohet si shkaku kryesor për presionin e lartë të gjakut i cili shpesh qon hipertension dhe qregullimeve të veshkave nëse nuk monitorohet a i regullon nivelin e kolesterolit. Kosi ka bollë këtë proteinave të gjalla të një gjithashtu si bakterie të mira. Prania e laktobacillus zvogëlojt në mënyrë efektive në lipër proteinën me dëndërsit të ullët LDL në gjak. Nivellet të lartët të kolesterolit të keqës LDL-ës janë të lidhura me së koronare të zemrës dhe arterosklerosën. Rekomandojt marja e regull të kosit për të reduktuar incidencën e përgjithshme të sëmundjeve të tila. Efektet janë në spikatur në një studim klinik të kontroluar si dhe një individet me presion të lartë të gjakut si pas Healthline. Kosim dihmo në numrin e bakterive të gjallat të kultivuara të Lactobacillus, këta u probiotik lehtësoj në fryurja në kapslë kunde diare. Kosim dihmo në stimulimin e mikroflorës e zorve dhe ndihmo në zvutin e proceseve peristaltike. Për më tepër Lactobacillus dhe laktobacillus, Helicopylor, një lloj bakterieve që shkaktojnë infeksione në stomak dhe në zor. Nëse nuk trajtohen, mund të çojnë ulçra stomaku të stomakut dhe probleme të rënda të shëndetit të tij. Probiotikët promovojnë trajtet të shëndetshme të cilat ndihmojnë në parandalimin e problemeve të kolorektalit. Konsumi i madh i kosit me probiotik në gjithashtu ndihmon në uljen e shanseve për marrjen e diabetit të tipit 2. Ruajtja e niveleve të shëndetshme të glukozës gjithashtu kërkon absorbimin e duhur të ushqyesve në të gjithë traktin digjestiv. Acidet yndyrore omega 3 ndihmojnë umbje në humbjen e peshës, rregullojnë presionin e gjakut, zvogëlojnë inflamacionin, luftojnë rënien konjugative dhe parandalojnë sëmundjet. Produktet e qumështit nga lopa e ushqyer me bar, të cilat përfshijnë koshin, janë të bollshme në acide yndyrore omega 3 nëse djeda juaj akomodon konsumin e mishit për ju e ndë përdorën produkte qumshti, ko do t'i ishte një zidhje shkëllqyër për të ndihmuar në përmbushin e kërkesave tuaja për omega 3. Gratë që ka në diabet janë të prirura për infekcione dhe kështu ko ndihmon edhe në procesin e tyre për parëndalimin e infekcioneve të trupit. Konsumi i rregullt i koshit ndihmon në forcimin e sistemit tuaj imunitar dhe zvogëlon shanset për të marrë ndonjë sëmundje. Mikroorganizmat e gjalla aktive të gjetura në koz stimulojnë në sistemin imunologik të mukozës së zorës në përmjet inkurajimit të qelizave që, që përlojnë citokinë në zorë. Dobia që rezulton nga tretja e përmjërsuar është të thithja e duore ushqyësve, gjë që do të resi imunitetin. Po kështu, bakterit e mira ndihmojnë në reduktimin e inflamacionit, i cili lidhet në kushtet të shumë të shëndetsore a i ka magnez, selen, zink që gjithashtu përforcojnë dhe ti të ti imunitare. A i përmban kërëstisht sasit të madhe të proteinave, me një mesatare prej 6 gram për shdo 100 gram porcion, por deri në 10 gram varsisht nga teknikat e prodhimit. Proteinat nëzisin metabolizmin duke rritur numërin e kalorive të trupituaj që të djegjit gjatë Marja e proteinave të mjaftueshme është vendimtare në kontrolin e oreksit, pas i rritë prodhimi në hormoneve të caktuara që stabilizojnë në ngopjen, pra ndaj zvogëlon marjen e kalorive që është e favorshme në humbjen e peshës. Kosi është i dobishëm për ata që stërvitën për shkak të përmbajtjes mbres lëndëse të proteinave. Kosi, konsideruar si lojimi shëndet shmaje i bardhë, është ideal për porcionet të mira pas tërvitjes për shkak të përmbajtjes së proteinave dhe përmbajtjes së karbohidrateve. Ngrënia e kosi ndihmon në riparimin e muskujve të dëmtuar dhe përmirëson rrjedhjen e glikogjenit në qelizat e muskujve. Sipas një studimi, shëndeti i tretjes mund të ndikojë në temperamentin tuaj. Studime tregojnë se gratë që përfitojnë nga efektet e probiotikëve në traktin e tretjes janë zakonisht të disponueshme më mirë dhe shfaqin sjellje më pak kompleksive, nervozizmi dhe ankthi për më tej për studuesit nga i njëti studim vunë në dukja se. Konsumë i kosit është ideal për marjen e antibiotikve. Antibiotikët vrasin të tuja bakterit e mira dhe të këqia që banojnë në stomak. Kështu përforcimi i probiotikve duke të reguar edhe duke ngrë në kos do t'i ishte më i dobishëm. Mungesa e kalqimi dhe vitaminës D janë në dy fakturët kryesor të osteoporozës. Produktet e qumshtit janë në burimet të mira të kalqimit, ko si gjithashtu ka një kombinim të kalqimi dhe vitaminës dhe si dhe ushqyves të tjerë kyç në promovimin e shëndetit të kockave si fosfori, kaliumi dhe proteina. Së bashku këto vitamina minerale janë në mjaftë të mira dhe ushqyvese. Dhe mëndje, informacione në këtë video ka në përqëllim të plotësojnë, të mos zvëndësoj në këshilat nga mjeku juaj ose ofruese i kujdesi tuaj shëndetsor dhe nuk ka në përqëllim që të mbulojnë të gjitha përdorimet e mundshme, masat para pra këndërve ose efektet e tyre negative në shëndetin tuaj. Pas që ta dëgjonit këtë video, do juftoja ti bënit like, dhe ta shpërndanit atë në profilin tuaj në mënyrë që do informohen dhe miqët e tuaj.